Kosova ka qeveri, e cila është qeveri në detyrë dhe e cila i ka kompetencat e kufizuara me nenin 31 të ligjit mbi qeverinë. Ajo çfarë Kosova nuk ka është parlamenti, Kuvendi i Republikës. Unë çdo herë shkoj aty që ta konstituojmë kuvendin. Ata që vijnë, por bojkotojnë duke mos votuar, nuk e di pse vijnë. Për bindjen time, ardhja në vazhdimin e seancës dhe bojkotimi i votimit, politikisht është sjellje e papërgjegjshme, juridikisht është shkelje e Kushtetutës, meqenëse pika 128 e aktgjykimit Gjykatës Kushtetuese nga 26 gushti i vitit 2014, thotë që të gjithë, përkatësisht secila, secili deputet, duhet të votojë për, kundër apo abstenim. Sepse konstituimi i Kuvendit nuk është përgjegjësi vetëm e mazhorancës, vetëm e fituesit të zgjedhjeve, por të të gjithëve. Pasi që ta konstituojmë Kuvendin, atëherë përgjegjësia ime do të jetë formimi i qeverisë së re. Deri në qeverinë e re e kemi këtë qeveri në detyrë. Andaj u bëj thirrje edhe një herë deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës që në përputhje me aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese dhe me të drejtat dhe obligimet e tyre të marrin pjesë në votim dhe Meqë e provuam votimin e hapur, le ta provojmë edhe votimin e fshehtë, sepse asisoj e parasheh edhe aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese nga viti 2014. Rruga për të dalur nga ajo që po quhet ngërç në mënyrë të popullarizuar, është e qartë, vetëm se duhet vullnet për të ecur në atë rrugë.